Barometri Ballkani 2024 i ka dhënë një tjetër goditje gënjeshtrave me përqendrim të lartë të qeverisë. Sipas anketimit të fjalë, Shqipëria ka numrin më të lartë të të papunëve në rajon. Ndër 1000 të pyetur, 20% ishin të papunë, niveli më i lartë rajonal me diferencë të madhe nga vendet e tjera. Mesatarja rajonale papunësisë ndër këtë anketuarit ishte 11%. Nivel më të ulët papunësisë ka Kosova me 4%, ndjekur nga Serbia me 7%, Malizi me 9%, Maqedonia e Veriut me 13% dhe Bosnia me 11%. Anketa ka zbuluar se përveç papunësisë, Shqipëria ka dhe nivelin më të lartë të vetpunësimit me 15%, përrjedhoi edhe përqindjen më të ulët të të punësuarve me pagë. Në 1000 persona të pyetur në vendin ton, 39% e tyre ishin të punësuar me pagë. Kosova kishte nivelin më të lartë të punësuarve me pagë me 65% të pyeturve. Serbia me 54%, Bosnia me 52%, Maqedonia e Veriut me 48% dhe Malizi me 52%. Edhe atë pak mbarësi relative të ekonomisë, Shqipëria e ka fal nismës private, më sakt fal biznesit të vogël, jo punëve të krijuara dhe të hapura nga qeveria. Siç tashmë e dini, kur Serbia merr nga Italia një fabrikë të prodhimit të fjatit, Edi Rama merr nga fqinji ynë për te Adriatikut dy kampe të përpunimit të refugjatëve. Në qeverinë Rama, asnjë kompani e huaj e madhe nuk ka zgjedhur Shqipërinë për të bërë biznes. Ky është realiteti. Kronika të Rozë që shihni në kanalet e pastrimit të ujërave të zeza, qeveritare, janë reklam që paguhet. Faleminderit.